Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Eurotalks. Në emisionin e sotëm do të ndalemi tek një temë e cila është teje të ndjeshme, teje delikate, por njëkohësisht mbart me vete edhe një vëmendje të jashtëzakonshme. Bëhet fjalë për luftën hibride të Rusisë në rajonin e Ballkanit. Është një term i cili duket kompleks, por ka ngjallur shqetësimin e shumë faktorëve. Bëhet fjalë jo vetëm për vendet me qasje perëndimore në Ballkan, por edhe për fuqitë e mëdha perëndimore të cilat janë të shqetësuar nga shtimi dhe rritja e influencës ruse në rajonin ton. Këtë temë do ta diskutojmë në gjersi dhe në thellësi. Unë jam në shoqërinë e tre panelistëve të respektuar, tre prenjosve më të mirë të kësaj fushe në të gjithë Ballkanin Perëndimor. Në studio jam me ekspertin e çështjeve të sigurisë kombëtare, zotin Ilir Kulla. Ilir, falenderoj që gjete kohë për të ardhur në studio. Përshëndetje. Është një temë që për hir të së vërtetës në hapësirën tonë shqiptare, pra në Shqipëri, nuk ka marrë vëmendjen dhe peshën që meriton kam përshtypjen. Po ne kemi gjithmonë çështjet tona ditës, cilat janë jashtë atyre të kontekstit ndërkombëtar, kështu që s'ka ku ta marrë. Edhe kjo është e vërtetë, por ne shpresojmë që me këtë emision ta rifokusojmë disi vëmendjen e opinionit. Ndërkohë, në lidhje direkte nga Prishtina është gazetari investigativ në Kosovë Mentor Shala, i cili ka qenë edhe drejtori i përgjithshëm i radiotelevizionit të Kosovës. Zoti Shala, falenderoj që gjete kohë për të bashkëbiseduar për një temë të cilën ju e njihni fare mirë, pasi jeni mes të tjerash edhe autori i një dokumentari me 4 seri Virusi rus në Ballkan. Virusia, po unë shtriva pak më gjerë. Faleminderit për jush, Franko. Mentor, në rast se do ta kërkoja me një fjali, cila ishte shtysa për të bërë një dokumentar të tillë, i cili për hir të së vërtetës pati jehon jo vetëm në Kosovë? Duke qenë gazetar dhe duke përzgjedhur zhvillimet në vend që prej pas luftës së Kandej, ne kemi qenë dëshmitar të një përpjekje të vazhdueshme të Rusisë që me shtrej ndikimin e saj në Kosovë, por jo vetëm Kosovë, edhe në vende tjera të Ballkanit. Domethënë, ju kujtohet që rusët kanë qenë shumë aktiv në kuptimin destruktiv edhe gjatë luftës në Kosovë, e sigurisht ju kujtohet edhe pa marrëveshje me NATO-n që ata patën okupu aeroportin e Prishtinës një ditë para se NATO të fuste trupat në Kosovë në qershor të vitit 99. Gjithashtu ka qenë shumë aktive, pra në kuptimin destruktiv gjithmonë po flas, edhe gjatë bisedimeve për statusin e Kosovës dhe nuk janë dalur asnjëherë përpjekjet e tyre për me pengu në çdo mënyrë avancimin edhe zhvillimin e Kosovës, por normalisht edhe të gjithë rajonit. Por edhe pas shpalljes së pavarësisë, ose më konkretisht më thonë prej momentit të shpalljes së pavarësisë vazhdimisht kanë punuar në minimin e demokracisë në Kosovë, duke mos i lejuar fillimisht serbët lokal të integrohen në shtetin e Kosovës, dhe njëtën kohë duke i përdorë ata për të arritur qëllimet e tyre. Domethënë gjithmonë duke i majtë tensionet gjallë në Kosovë. Po jo vetëm Kosovë, se dokumentari domethënë nuk... Po, shtrihej në thuajse në të gjithë Ballkanin, edhe në Serbi, edhe në Bosnjë. Ata kanë bërë dëme të mëdha, domethënë jo vetëm Kosovë, por edhe në rajon, domethënë duke tentu të pengojnë kryesisht integrimet euroatlantike të vendeve të Ballkanit perëndimor, e sidomos dhe më thonë integrimin ose pranimin e vendeve të Balkanit në NATO. Dhe duke i parë këto levizjet vazhdushme ruse në prajën, edhe domët që ata i shkaktonin demokracive tona, ne kemi pa të arsyshme që të realizojmë këtë seri dokumentarsh, e cila me të vërtet ka pas një përkushtim jashtëzakonisht maksimal të gjithë ekipit dhe kemi bërë një punë dikon rreth 2 vite e gjysë, derisa kemi arrit ta realizojmë në tërsi. E mira e gjithë kësaj pune ka qenë se bashkëpunëtorët që i kemi në dokumentar vinë nga i gjithë rajoni, përfshirë edhe Serbinë, njerëz që në Serbi janë emra, si nga fusha sigurisë politike e tjera e tjera, dhe cilët sigurisht e kam pasuru jashtëzakonisht shumë dokumentarin dhe i kam dhënë kuptim shumë atë forë. Një dimension rajonal. Sigurisht një dimension, jo, po për Serbi, po flasë për shkak se dijen raportet e Serbisë dhe dihet se çfarë pasojash mund të kenë njerëzit cilë dalin flasin, dhe më thonë, për domët që Rusia i shkakton Balkanit, ma dje dhe vetë Serbisë. Po. Mirë po, këto neve në kanë dimu jashtë zakoni shumë. E jemi marrë me Bosnën, me Malin e Zi, me Macedonin, me Shqiprin, ma pak, po, edhe me Shqiprin,
disa raste, edhe pse nuk ka shumë raste, do të thonë. Tilla, po Iliri është aty dhe Iliri është vetë pjesë. Ne do ta diskutojmë në vazhdim. Po, në lidhje direkte nga Shkupi është studiuesi i marrëdhënieve ballkanike Xhelal Neziri, i cili jo më larg se para 10 ditësh kontribui në GeoPost, një portal i njohur i politikës ndërkombëtare, me një shkrim pikërisht për çështjen e ndërhyrjes ruse në Ballkan. I dashur Xhelal, falenderoj që gjete kohë për të bashkëbiseduar. Faleminderit për ftesën. Gjithmonë kënaqësi të bashkëbisedoj me juve. Falenderoj. Ilir, për ata që nuk e njohin, si do ta përkufizoje ti luftën hibride të Rusisë në Ballkan? Si koncept? E para një herë që ne duhet të themi disa të vërteta pa i dhënë asnjë konotacion negativ asaj çfarë është Rusia dhe çfarë përfaqëson Rusia. Rusia është një nga aktorët më të rëndësishëm të marrëdhënieve ndërkombëtare të sotshme. Është bashkëfituese e luftës së dytë botërore, është antar e Këshillit të Sigurisë, ka qenë dikur bashkimi i madh sovjetik pra një vend që edhe sot e kësaj ditë është një kontinent, është një vend i shtrirë në dy kontinente, pra një hapësirë pa mas. Ka një rol shumë të rëndësishëm në ekonominë botërore, në disa sektorë të rëndësishëm të ekonomisë botërore, siç është gazi, energjia, por dhe ushqimi, mos harroni se ushqimi është një nga argumentet kryesorë sot, pra drithrat. Arsenali ushtarak, shitja e... Është Rusia, është një realitet shumë i rëndësishëm botëror, por që e ka ndërtuar, pra, le temi vetë vetën, historinë e vetë, rrethuar tek dy argumenta. Një, tek panslavizmi dhe tek kisha ortodokse e panslavizmit, tek këto dy argumenta. Dhe në konceptin e tyre, atje ku ka kish ortodokse slave, atje është edhe Rusia. Pra, ky është koncepti jo sot, po që në kohën e mbretërve, pra që në kohën e perandorisë austro-hungareze, të perandorisë osmane, pra që këtu e shekuj. Dhe interesat e tyre vazhdimisht në Ballkan kanë qenë të rëndësishme. Sigurisht që nga traktati Shën Stefanit e deri në ditët e sotshme, asnjë nga lëvizjet e mëdha politike apo geopolitike të bëra në Ballkan, qoftë në luftën e parë botërore, qoftë në luftën e dytë botërore, qoftë në kohën e luftrave e luftës ftohtë, qoftë edhe post, nuk janë bërë pa konsideruar rolin e Rusisë. Pra e parë nga kjo pikpamje duhet kuptojmë që po flasim për një aktor të rëndësishëm global. Luftë, okay? Nuk është, mendoj, termi i dur, por sigurisht është një nga aktorët më të rëndësishëm të politikës ndërkombëtare. Dhe në rajonin e Ballkanit, posaçërisht ku popullsia slave dhe besimet fetare janë ndarë dhe janë vendosur ashtu si janë vendosur, dhe jo më larg se 25 vite më përpara kemi pasur një nga luftrat më të përgjakshme të Evropës të shekullit shkuar, por edhe gjitha kohërave nuk mund të harrojmë se çfarë përfaqëson Rusia. Mentor, ta vazhdojmë bashkë. Një luftë hibride e cila kam përshtypjen një nga tehet kryesore të Rusisë në Ballkan ka destabilizimin e Kosovës. Jo vetëm destabilizimin e Kosovës, por edhe me zërë. Jo, e kisha më shumë në hapësirat shqiptare. Po flasim për hapësirat ku ka shqiptarë dhe ku shqiptarët janë faktorë. Po, fillimisht, që është lufta hibride, se me të vërtet këtë term hibride, a vetë termi hibrid, nuk kupton një kompleksitet veprimeve, e cila përfshin një mori aktorë, dhe më thonë, kombinon mjetë konvencionale, jo konvencionale, si, po flasë si definicion, si përkufizohet, pastaj e shohim, mund të flasim, pastaj edhe si qka kemi parë na këtu në Kosovë, ose në barë rajonin, në Shqipëri dhe në barë rajonin, gjatë një periudhe ndoshta prej pas luftës në Kosovë e deri tash. Më thonë, i përdor mjetet e fshehta, të hapura, mjetet si dezinformimi, propaganda, sulmet kibernetike, manipulim të zgjedhjeve, më thonë... Mashtrimin, dezinformimin, lajmet e rreme... Propaganda, dezinformimi... Pra, është një mori veprimesh të cilat kanë për qëllim destabilizimin e vendeve ku ata kanë qëllimet e tyre, edhe në këtë mënyrë edhe minimin e demokracive perëndimore. Edhe tash, dhe më thonë, zhvillimi i shpejt, ose maramenz, mujmë e thoni, teknologjisë informative,
Dhe më thonë, këtyne medjave të reja ose medjave sociale, si do që të quaj, i ka thonë hapsirë të jashtëzakonshme modifikimit të kësaj që shpequjmë atë është lufta hibride, përshkak se i ka mundësu shteteve, por edhe aktorëve tjerë, jo shtetëror, që të ndërhyjnë dhe të shtrinë ndikimin e tyre të pjesa vendimarëse, të qeveritë ndryshme, të publiku, kryesisht përmes medjave të lidhura me internet. Pra, zhvillimi teknologjik e ka zgjeru shumë këtë konceptin e luftës hibride, do më thonë duke përfshi edhe dimenzione tjera, jo vetëm politike, po kulturore, sociale, religioze, religiore tjera, morale. Do më thonë, kushtria është ma pak e rëndësishme në këto raste. Do më thonë, nëse marim si për kufizim të kësaj punë. Ishe i qartë. Tash, nëse flasim për... Si ka ndikuar, se më duket pyetja ishte se si ka ndikuar. Pikërisht, si ka ndikuar duke qenë se Kosova është në fokusin e luftës hibride të Rusisë në Ballkan. Po, sigurisht që në Kosovë tereni ka qenë jashtëzakonisht i përshtatshëm, domethënë i rrugëve që të ndërhyjnë përmes formave të tyre të ndryshme dhe pikërisht ka ndërhyjnë disa segmente të cilat ne jemi munduar edhe të trajtojmë në Cila do të përmendni mentor si elementet kryesor apo si fushat kryesore ku ka ndërhyrë nëpërmjet kësaj lufte hibride? Kryesisht domethënë kanë shku përmes sigurisë, domethënë aspektin e sigurisë përmes shpionazhit, duke përdorur kryesisht këto institucione ndërkombëtare, të cilat misione ndërkombëtare të cilat janë në Kosovë, kryesisht UNMIK-un, sidomos pas pavarësisë së Kosovës. UNMIK-u ka qenë dhe vazhdan të mbetet si një ombrell e shërbimit sekret ushtarak rusë kryesisht. Kemi shumë raste në Kosovë, dhe më thonë cilat të ne edhe i trajtojmë në dokumentar tonë, ku punëtor të UNMIK-ut, dhe më thonë cilat edhe kanë imunitet në UNMIK, Kontorët e tyre janë marrë me veprimtari shpionazhi, për posa asaj ata kanë ndërhyrë edhe në shumë procese, e sidomos kanë përdorur, ose më thonë më mirë, kanë kesh përdorur sërbë dhe veriut, në më thonë që të mbajnë tensionin të ndezër, apo. Për shumë dhe kemi rastin e një pjestari, i cili, në më thonë, është vërtetu që është pjestari shërbimit sekret rusë, Mihail Krasnoqin, cili për vite më radhë ka punu si zyrtari kombëve të bashkuara në Kosovë, dhe i cili, dhe më thonë, vërtetu që ka pas lidhje shumë ngushta me strukturat kriminale në pjesën veriore të Kosovës, e cila është e dominuar nga sërbe. Dhe më thonë, një aksion të policisë e Kosovës, për të një aksion të regullt, policor për ndjekjen e kriminelve në veri të Kosovës, a e në fakt ndimon, po ishte iniciator i vendosis barikadave në rrugë në veri të Kosovës, dhe i cili më vonë është nxon nga policia Kosovës, është kapur nga policia Kosovës, ku i në makinën e tij janë ndjetur mjetet cilat a i ka përdorë për... Veprimtari antikushtetuse. Gjithashtu, dhe të të më vonë është vërtetu, janë hetu edhe përvanët e të duesis kanë gjetur që ka pasur shumë transakcione bankare, cilat aji, dhe më thonë, ka pranu shumë pare nga vendet ndryshme të Evropës, sigurisht nga lidhjet e ti që ka pasur, vetëm disa ditë para fillimit të vendosjes barikadave në veri. Pastaj kemi rastin e... Do t'i kthehemi. Do t'i kthehemi. Falenderoj, mentor. Ndërkohë, Xhelal, edhe media në Maqedoninë e Veriut e kanë nënvizuar këtë ndërhyrje ose më saktë të luftë hibride të Rusisë në Maqedoni, duke nënvizuar dy momente kruciale. E para, për para referendumit për ndrimin e emrit kushtetues në respekt të marveshjes Prespës, dhe e dyta kur Maqedonia tentonte të hynte në NATO, të bëj vëndantar i NATO-s. Si mund ta përcjellësh për auditorin pikërisht këtë agresivitet të luftës hibride të Rusisë në Maqedoninë e Veriut në këto dy momente?
është fakt që qëllimi kryesor i Rusisë ishte që të ndaloj Maqedoninë e Veriut, por edhe Malin e Zi që të bëhen antar të NATO-s. Me antarësimin në Bashkimin Evropian si duket nuk ka që shumë problem, por me zgjerimin e NATO-s për herë Rusia bëhet gjithnjë më shumë nervoze. Kjo nervoz hetohet edhe në rastin e Ukrainës. Pra, Rusia pranon që të ketë bazë ushtarake të NATO-s në Ukrainë, por nuk pranon që Ukraina të bëhet pjesë e Aleancës Veriatlantike. Kishte edhe paralajmërim shumë të drejtë për drejtë nga ana e ministrit jashtëm Sergej Lavrov para arritjes së marrëveshjes me Greqinë në qershor të vitit 2018, para ndërimit pushtetit në Maqedoninë e Veriut në zgjidhjet e 2016-s, dhe pas 2018-s, pra kur vendi veçmë nisi procesin e integrimit në NATO. Ky paralajmërim ishte shumë i qartë, se me antarësimin në NATO, Maqedonia e Veriut bëhet cak legjitim i Rusisë. Pra, ku ka konsistuar ky materializim i këtyre, nëse mund t'i quaj, kërcënime të zyrtarve më të lartë rus që Maqedonia nuk duhet të antarësohet në NATO, por duke qenë se vendi ju drejtua me siguri NATO-s, ku u ndje më shumë ky presion i madh rus? Po u ndje më shumë në radhë parë në shkëmbimin tregtar. Pra Rusia deri në 2016-ën paraqiste një treg të rëndësishëm për prodhimet bujqësore Maqedonasë. Dhe integrimi në NATO ose në shkrimi marrëveshjes Prespës vendosi pengesat e para në këtë shkëmbim tregtar, duke bërë që shumë në kompani të agrikulturës në Maqedoninë e Veriut të shkojnë drejt të bankrotimit. Po ashtu shtoi edhe ata që përmendi edhe mentori sulmet hibride në Maqedoninë e Veriut, duke përdorë gjitha mjetet që kishte në dispozicion, pra që nga ndikimi në përmjet kishës, atë që përmendi Zoti Kuga, pra, ose ndikimi në përmjet trashëgimisë kulturore për bashkët, slave, duke eksploatuar figura ose iluminist Maqedonas që nga mesjeta, si që në Kirili dhe Metodi, pra ato që shpikën edhe alfabetin cirilik, dhe shumë momentet përbashkuese si tjera të cilat bënin me dije, u bënin me dije në fakt shumicës etnike Maqedonas, si këtu se vendi juaj nuk është në perëndim, por vendi juaj është në këtë union panstavist ose union në të cilën Rusia do të ketë rolin kryesor. Ka pasur edhe oferta shumë konkrete para se të bëhet antarësimi plot në NATO në adresë të funksionarëve të lartë shtetëror këtu. Pra janë dhënë oferta për integrim në Unionin Euroaziatik, unioni cili ti e që përbëhet nga disa shtete ishë... Për rreth Rusisë në influencën e saj. Pikërisht, dhe si alternativë është dhënë edhe kjo. Pra, para janë bledhur gazetarë në Bruxelles dhe nga ambasadori rusë atje, u është të thënë se Rusia përgatit një lloj alternative për integrimet euroatlantike, dhe këtë alternativë do të paraqesë vendeve të Ballkanit. Pra, ka një tentim të Rusisë që të orientojë Ballkanin drejt saj, e të pengoj integrimin në strukturat euroatlantike, dhe për të arritur këtë përdorën çdo mjet të disponueshëm, por që nuk është edhe aq i kushtueshëm. Pasi për të matur ndikimin e një shteti në një vend të caktuar, pasi indikator merret prania ekonomike, merret prania diplomatike, me investime dhe merren huazimet ose ndihmat financiare. Në gjitha këto indikatorë, Rusia është në ndër 10-shin e parë, jo vetëm në Maqedoninë e Veriut, por edhe në Serbi. Po. Serbia
blen gazin njësoj të shtrejt nga Rusia, si që bën edhe Maqedonia e Veriut ose shtetet tjera. Pra, ajo që është si efekt si rezultat e ndikimit rus, është arritja e këtij ndikimi nëpërmjet kulturës ose bashkimisë kulturore përbashkët të popullit slav dhe nëpërmjet të kishës ortodokse slave, të cilat janë pranishme jo vetëm në Maqedoninë e Veriut, në veri të Kosovës ose në Serbi, por edhe në Bullgari. Po, ne do t'i kthehemi. Ajo që ka më bëri përshtypje Ilir, ishte një fjali e thënë nga një zyrtar Amerikan i cili ishte konsulent i presidentit Biden për këtë çështje. Ai u shpreh. Rusia ka intensifikuar dezinformimin për ta portretizuar Ukrainën si agresor dhe të përdore kjo si argument për të justifikuar një ndërhyrje ushtarake të para planifikuar. Duke qenë se ti e përmend faktin që Ballkani... Këtu po ndryshojmë... Jo, nuk do ndryshojmë argument. Po ndryshojmë pak për hir të... Tani më lejoni t'ju them një gjë. Po. Ka një ndryshim shumë të madh mes asaj që ndodh në Ukrainë dhe asaj që ndodh në Ballkan. Duam s'duam, ne në Ukrajin 25-30% e popullsis është ruse. Dhe Rusia, cila është vënd fqin, ka ndikim të drejt për drejt aty. Pra nuk ka asë një ndikim hibrid. Dhe për te se qëfar mund thot opinioni një zyrtari të sot shumë Amerikan, apo të një zyrtari të djeshëm Amerikan, geografia është geografi. Rusia dhe Ukraina janë atje dhe problemet e tyre do vazhdojnë të janë atje edhe për 100 vitet e ardhshme. Në rastin e Ballkanit, ne kemi të bëjmë një argument komplet tjetër. Pra, Rusia po përdor disa instrumenta politik të hapur dhe disa të fshehur, si që përmëndën dhe kolegët, për të pasur çfarë? Një influencë ekonomike, për të ndaluar zgjerimin e NATO, sepse duhet të në vërteta që për Maqedoninë dhe për Malinezi, ata është e vërtet që kanë qënë kundra zgjerimit NATO-s, po jo kundra zgjerimit Bashkimit Evropian, për të pasur të njëjtin pozicion si çka Serbia, pra për që janë neutral për çështjet ushtarake, dhe e treta, për të luajtur në mënyrë të veçantë rolin e një fuqie, le të themi, pozitive, në thojza, dhe mike, me popullsitë që jetojnë atje lidhur me këto dy argumenta, kulturën dhe besimin fetar. Ukraina është një fenomen komplet tjetër. Është një fenomen komplet tjetër, por parë në prizmin global dhe këtu ishte edhe fundi i pjesës së dytë të pyetjes time, të cilën nuk më le ta përfundoj. Ju shihni një qasje të caktuar të Rusisë edhe për të ndërhyrë në Ballkan me qëllim që të favorizohet në qasjen që Perëndimi dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të kenë ndaj një politike ndaj Ukrainës, por jo vetëm Ukrainën. E mora si shembull duke qenë se situata ata është më e ndezur atje në këto çaste. Ukraina vazhdoi dhe përsëris. Është një gjë komplet tjetër. Në Ukrainë do të çojmë disa balanca dhe është një emision që kërkon një gjë komplet tjetër dhe disa ekuilibra komplet të tjera. Në Ballkan Rusia ndërhyn drejt për drejt, sepse nga Ballkani Rusia është shumë larg. Dhe që të vit të hyjnë argumenta të tillë politik siç janë çështjet e mësipërme për të cilat foli mentori apo problemet që ngriti Xhelali. Problemet që ngriti Xhelali do të thotë që flasim për gjëra që ndodhin mijëra kilometra larg. Kurse në Ukrainë është një situatë. Ju i shikoni të ndara këto? Unë nuk thashë shikoj të ndara. Këto mund të kenë edhe një rregjit përbashkët, por në Ukrainë ne nuk mund të fshehim faktin që 25-30% e popullsisë aty është ruse dhe të fshehim faktin që atje ka një kufi me mijëra kilometra që ndan Rusinë dhe Ukrainën. Dhe si që kemi pas në vazhdimisht probleme me fqinjë tatë për shkak kufirit dhe për shkak kësaj prezence, kështu do të kena ta dhe për 100 vitet e arshme. Dikur kanë qenë bashkë, sot nuk janë bashkë. Kurse në Balkan e kemi Rusinë e cila ka lëvizur jashtë zonës të vetë influences, Balkani është sot gati gjithë pjesë e bashkimit Europian, ose në rrugën për të bërë pjesë e bashkimit Europian, ndodhet mesin e Evropës, dhe është Rusia e cila i kthehet një politike të vjetër të dikurshme për daljen në detin Adriatik në përmjet instrumentave që përmëndëm më përparë. Pra, instrumentit kulturor, panslavizm dhe ti fetar. Dhe fetar. Mentor, kam përshtypjen që nuk je dakord me Ilirin deri në fund? Po, do shta, jo, nuk jam dakord në disa pika me Ilirin, sidomos të kjo ndërlidja, dhe më thonë që janë dy problematikat ndryshme, Ukraina, dhe më thonë ndërhyrja ose interesi i Rusisë, në Ukrainë dhe
në Ballkan. Pajtohem që mund të jenë dy interesat ndryshme, për shkak edhe asaj që ta i diri pajtohme dhe aty kur thotë që Ballkani është shumë larkë dhe nuk mund të jenë, dhe më thonë, interesat e njëta. Mirë po, unë mendoj që në fakt Rusia Ballkanin e përdor e para normalisht për çështje të ndikimit të saj edhe të rritjes së influencës së saj në Ballkan. Absolutisht dhe faktorizimit të saj. Pikërisht. Karshi fuqive tëra perëndimore. Mirë po, prapë edhe e shfrytëzon Ballkanin në këtë çështje, në faktorizim, edhe për ndoshta për të bërë, do të thoni një lloj ndikojnë në një lloj marrëveshje me Perëndimin për ato vende të cilat ajo tashmë i ka të okupuar atë pjesën e Krimes, ato krahinat në Gjergji, do të thonë e shfrytëzon, këtu është ajo ndërlidhja. Pra, po mentor, po ka një argument, ne nuk mund të fajsojmë Rusin për faktin që një pjesë e madhe e vendeve të BE-s ka ndaluar zgjerimin e BE-s në Ballkan. Këtu përgjithsinë do ta kërkojmë në BE-s, kërkojmë dot në Rusi. Shikoj, kjo mund të pajto, domethënë Bashkimi Evropian, unë mendoj se neglizhenca e Bashkimit Evropian është e qartë. Zgjerimin e saj në pjesën tonë të Ballkanit Perëndimor i ka lënë hapësirë të konsiderueshme Rusëve që në fakt ata ta ndërkohë kam përshtypjen mentor që ti po përpiqeshe të nënvizoje mesazhin që Rusisë i duhet influenca, pesha dhe roli i saj në Ballkan që ta përdor si një bargaining chip, që ta përdor si një kartë në negociatat që mund të ketë me qendrat e tjera vendimarrëse të politikës globale. Absolutisht, edhe vetë Vladimir Putin edhe publikisht e ka thonë, domethënë krahasim Krimin me Kosovën. Në thonë e bën atë paralelen mes të dyjave. Por në qovë se BE-a do të jepte vizat Kosovës dhe do bënde zgjerimin Balkan, kjo argument bie, nuk qëndrë më. Ndoshta pikërisht edhe këtu është efikasiteti edhe i luftës të brite. Ta them pra që kjo përgjësi kërkohet në Bruxelles, nuk kërkohet në Moskë. Jo, është e vërtet. Nuk e kam si të lashme këtë një këtë, se pajtona plëtsirë, se ka qenë pikërisht bashkimi neglizhenca atyre edhe mos përfilja dhe shpërfilja e vendeve të Ballkanit Perëndimor, në fakt, i ka kriju hapsire në Rusisë dhe ata e përdorin, më thonë, ja u kalon në dorë, ja u kalon me dy dorë, një farforme, imin Rusë, vetë imi Evropian, dhe sot ata përbalen edhe vetë në vendet e tyre, përbalen me këtë të lashët me këtë luftën hibride që bëjtojmë tashna. Po. Në influencu edhe grupe atje radikale, të djathtës ekstreme, ose ndoshta të majtës ekstreme, në vetë vendet e bashkimit evropian. E cakt. Më thonë, BE-a ka qenë zakonisht neglizhente në këtë qështje. Po, do të zgjeroj më shumë në pjesën e dytë, por Xhelal, urdo. Po, e deshta, në falë, edhe apo në vetë në po, të lutem. Dhe dalim të kjo qështja, se ne e kemi trajtu edhe në emisionet tona. Më thonë, pas hyrjes se ndërlidhen, se gjithmonë, do të thonë, angazhimi rus ose veprimtaria ruse në këtë rajon ka qenë është shumë e vjetër, ka histori. Edhe hyrja e trupave ruse në aeroportin e Prishtinës në vitin 1999 dhe në një intervistë që ne kemi që Putin e jep për një nga mediat e huaja, dhe më thonë pyetet nga gazetari për ndër pse trupat ruse u futën, cili ishte interesi që trupat ruse të futën në Kosovë në atë kohë. Dhe Putin përzizë të thotë, edhe une nuk e kam qenë, dhe më thonë, i hutuar kur kjo ka ndodhë, përshkak se në atë kohë kjo ka qenë si sekretari i Këshillit Sigurisë, dhe për thotë e kam ftu generalin, atër shefin e shtabit përgjithshëm generalin Kfashnin, dhe më tha, dhe më thonë, i ka thonë se kemi hyrë, u përgjithë, dhe më kjo ka pytë pse hymë atës. Edhe i thotë, se po thotë jemi hyrë, se është e qartë se që ne na duhet tikim prej aty shpejt, dhe kështu që ta përdorim edhe të kemi diçka për tregti. Do të thonë e përdorin për faktorizim. Për faktorizim, absolutisht. Që të bëjmë pjesë e pazarëve të ndryshme, të cilat rusët i kanë edhe në pjesë tjera të botës. Dhe dinë se si trajtojnë. Xhelal, unë të kërkoj shumë falje, pasi duhet të shkëputemi për një hapësirë publicitare, por të premtoj që merri fillimin e pjesës së dytë, fjalën e ke ti. Të nderuar shikues, shkëputemi për një hapësirë fare të shkurtër publicitare për të rikthyer në pjesën e dytë të Eurotalks. Mos u largoni.
Të nderuar shikues, rikthehemi në pjesën e dytë të emisionit Eurotox. Xhelal, duke qenë se jemi në këtë pikë vërtet interesante të temës që po diskutojmë, dhe Maqedonia e Veriut është për momentin peng i Bullgaris. Në këtë studio, një nga të ftuarit, kur po diskutonin paka shumë të njëjtën çështje, një njohës shumë i mirë i realitetit të botës slave, ai u shpre. Një nga arsyet që po e frenon Maqedoninë e Veriut drejt antarësimit është Bullgaria, arsyeja kryesore, por prapa Bullgarisë qëndron dhe pesha dhe presioni dhe shërbimet e fshehta të Federatës Ruse. Je dakord me një konstatim të tillë? Para se të përgjigjem, doja të ndaja me ju disa nga rezultatet e përgjithshme të një hulumtimi që kemi pasur gjatë vitit 2020, një hulumtim në nivel të Ballkanit, të zbatuar nga Qendra për Studime të Demokracisë me sedi në Sofia, dhe e cila kishte për qëllim që të detektoj dhe të vlerësoj praninë e narrativave ruse në mediat e Ballkanit, por edhe të mediave ruse në Ballkan. Dhe ajo që ishte si një nga gjeçjet e këtij hulumtimi ishte fakti se ndër narrativat rus që ndërtojnë në opinionin publik në Ballkan është edhe paraqitja ose prezentimi i Bashkimit Evropian si një sistem vlerash i cili nuk është në përputhje me sistemin e vlerave tradicionale të popujve slav. Keni parasysh të gjitha ato etiketime, të gjitha ato akuza ndaj Bashkimit Evropian si një vend ku bizotron popullata LGBT ose një vend i cili është po çon popujt që janë antar në dekadencë. Pra, gjitha këto narrativa ishin shumë të pranishme në mediat ruse ose në mediat që janë pro-ruse që shpërndajnë informacione në Ballkan. Dhe po, nëse do të insistoja pikërisht për presionin rus ndaj Bullgarisë, për frenimin, për ose më saktë për fuqizimin e vetos ndaj çeljes negociatave? Jo, këtu doja edhe të dal, për shkak se asnjëherë Rusia nuk ka shprehur haptazi një kundërshtim ndaj integrimit të vendeve të Ballkanit në Bashkimin Evropian. Por me këtë narrativ, por edhe me vetën bullgare, rriten dyshimet ose bazohen dyshimet se Rusia mbase tenton që të pengojë edhe integrimin e vendeve të Ballkanit në Bashkimin Evropian, në rastin konkret të Maqedonisë së Veriut. Problemi midis Shkupit dhe Sofjes nuk është i tashur. Është një problem, mund të them, që nga formimi i Maqedonisë si republikë e shtatë e Jugoslavisë, pra nga 45, është problemi cili edhe nuk mund të zgjidhet kollaj, pra do të marrë edhe shumë kohë, pas edhe dekade. Andaj edhe është shumë signifikative kjo veto e Bullgarisë në momentin kërë të qitën negociatat e integrimit vendit në Bashkimin Evropian, si një përmbushje premtimit që pati premtimi të i qeverisë në Shkup, nëse në shkrua një marveshje me Greqinë. Po. Pra, kjo pyrje që bëri Bullgaria, në fakt, është një veprim i cili mund të gëzoj vetëm mosë. E jo asesi rendimin, aqë më pak edhe në Maqedoninë e Veriut. Po. Andaj edhe kishë të nditje në skenë e këtu që opinioni i ka të njohë. Po, të falenderoj, Xhelal. Ilir, më tërhoj që vëmëndje një fjali e presidentit Macron. Vetëm 2-3 ditë më parë. Ne duhet të ndjekim një politikë riangazhimi, por edhe investimesh në Ballkan për të nxitur integrimin ekonomik të këtij rajoni, si dhe për të luftuar kundër ndërhyrjes, kundër manipulimeve që janë vepra të disa fuqive të tjera që përmes Ballkanit përpiqen të destabilizojnë Europën. Pra, presidenti Macron, i cili merr presidencën e radhës së Bashkimit Evropian, jo, se dhe lideri i vetëm, merr Polonia, merr Franca në qershor. Në këtë moment, tani e merr Polonia.
Mos e vazhdojmë, unë e di që e merë Franca, por e lem të hapur. Në këtë sens, ai, duke qënë dhe për momentin lideri vetëm i Bashkimit Evropian, dersa Zoti Scholz të marri energjitë e nevojshme, shihni një qasje që pikërisht kjo është një shqetësim madhor. Lufta hibride, lufta ruse në Balkan është një shqetësim madhor. Dhe a duhet të ndrojë strategjia ai, pra perëndimi për ta afruar gjithë Ballkanin perëndimor në radhët e veta? Jo, nëse duhet mendoj këtë, duhet mendoj gjëra shumë të këqija atëherë për Francën dhe disa shtetet e tjera të BE-s, të cilat kanë qenë ndër partizanët kryesorë të moszgjerimit të BE-s në Ballkan. Dhe kur themi moszgjerimit të BE-s në Ballkan, nëse në Shqipëri do themi kemi pas probleme të rënda me sistemin politik, me daljen opozitës, me konfliktin, me drogën, me korrupsionin etj. Etj. Në Maqedoni detyrat e shtëpisë janë bërë gjitha. Kështu që të vish sot dhe të thuash, ti thuash vendeve të Ballkanit. Shikoni se ne e kemi merakun që ju duhet të ruheni nga Rusia dhe nga Turqia, ndërkohë që ne çdo vit ushtojmë kushte teknike dhe nuk kemi as vullnetin minimal për të ndoshta përgjegjësohen gjithmonë dhe më shumë, a që më tepër që Ukraina është një shqetësim madhor dhe vendet për rreth bashkë. Shkencat politike kanë një të mirë, kanë referencë historinë. Nuk ka qenë kështu për Bullgarinë dhe për Rumaninë. As kur janë antarësuar në NATO, as kur janë antarësuar në Bashkimin Evropian. Nuk i kishim plotësuar kaq sa që ka bërë. Nuk kishim plotësuar asnjë nga kushtet. Dhe e vërteta është ndryshe. Atëherë kërcënimi dhe lidhja e tyre me Rusinë për shkak detit zi ishte element numër 1 dhe kjo ishte arsye pse u toleruan këto dy vende. Neve tani na nxjerrin përpara dhe këtë endekun dhe pengesën. Është shumë e thjeshtë. Nëse do të ketë dëshirë për fillimin, edhe pse procesi i negociatave deri në antarësim është i gjatë. Është jashtëzakonshëm. Pra, u bë gati 3 vite, 4 vite, Kosova është akoma më skandal, u bë gati 6 vite që kur u bë marrveshja për toksore për Malin e Zi, që nuk jepen as vizat. Është mungesë e mirëfillt vullneti politik e një pjesë të madhe të vendeve të Bashkimit Evropian. Kaq e thjeshtë është. Secili nga ne vendet tona kemi probleme tona dhe kemi probleme shumë të rënda. Por kjo nuk bëhet duke na lënë atje dhe pastaj duke na thënë kurse në rastin e Rumanisë, të Bullgarisë edhe të vendeve baltike ka funksionuar ndryshe. Kështu që duhet të themi sa të vërteta cilat janë ndryshe, po janë vërteta. Absolutisht, por unë dëshira në këtë emision është shikojmë nga e ardhmja. Nuk e di mentor. Por po doni e shajm Putinin nga mjesi deri në darkë, po flasim për një argument. Është thjesht një riorganizim. Urdhë mentor. Jo, unë do të them ta them këto është pikërisht Macron, ai i cili ka qenë kundër antarësimit të Shqipërisë dhe Maqedonisë ose hapjes së negociatave për antarësimin të Shqipërisë dhe Maqedonisë. Duke ndryuar dhe metodologjinë në mes të rrugës. Komite, do të them, më duket një dozë hipokrizie e vetë Macronit tash. Po më duket pak më vonesë është ky reagim i tij. Për shkak se është pikërisht ajo që tha edhe Iliri, është vetë Bashkimi Evropian i cili i ka leju hapësirë, i ka kriju hapësirë. Po pikërisht, unë këtu dua të insistoj, mentor, sigurisht që i ka krijuar hapësirë. Pikërisht ky Macron nënvizon këtë element. I kemi krijuar hapësirë, madje dhe kërkon një tjetër konferencë me vendet e Ballkanit perëndimor në muajin qershor, me qëllimin e vetëm për të facilituar afrimin e tyre në Bashkimin Evropian. Dhe kam përshtypjen që kjo mbetet, duan apo s'duan aktorët, kjo mbetet alternativa e vetme për të minimizuar peshën ruse në rajonin ton, apo jo? Absolutisht, absolutisht pajtohen plotësisht se në fakt vendet e rajonit, tash Serbia ka pak më të vështirë për shkak edhe të raporteve që i kanë me Rusinë, po vendet tjera të rajonit pa asnjë problem mund të krijojnë strategji veprimi, mund të hartojnë strategjitë përbashkët, se si ndoshta ti kundërvihen kësaj ndërhyrje ose kësaj lufte hibride të cilën e zhvillon Rusia në vendet e rajonit ose Ballkanit perëndimor. Dhe të bëjnë vendet e Bashkimit Evropian dhe të Bashkimit Evropian që t'jenë ma suqen këtë drejtim edhe t'i shpejtojnë, t'i përshpejtojnë procedurat e antarësimit t'i rajoni në BE. Përshkak se e tha Gjilali pak më herët që Rusia nuk e thot që është kundër antarësimit të vendeve të Ballkanit në Bashkimin Evropian. E thonë ata. Në fakt, ka ne dhe i kemi trajtuar në emision ku zyrtar vetë rusë Thojnë që nuk e mbështesin zgjidhjen e problemit të Kosovës, për shkak se gjithmonë ata janë pengesë në zgjidhjen ose arritjen e një marrëveshje përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë,
sepse kjo do të nënkuptoj se Serbia do të bëhet antare e bashkimit evropian, do të hesë marrëveshje dy palëshe tregtare me Rusinë, do të athelloj bashkëpunimin e saj me NATO, do të më thoni performe, hiqet nga dora e rusëve dhe hiqet edhe ndikimi rus nga kjo pjesë e Ballkanit. Po, që asnjë përfitim në mbështetjen e zgjidhjes së problemit përfundimtar, do të thonë marrëveshje përfundimtare. Kështu dhe është zgjatjen e konfliktit si një garanci kryesore të Serbisë që të mos u jasë në bashkimin Europian as në NATO. Po, Xhelal? Se sa kam për zemë të tregojnë shumë raste, dhe më thonë të tregojnë të kundër. Po, do të cekim pak më vonë, mentor, por të mbyllim këtë si cikl. Është pak se, ata e thashtë edhe unë që Rusia në fakt nuk dëshiron edhe integrimin në bashkimin Europian. Po, për dhe isa Serbia në 2012, në bashkë me Mali në zi, kam filluar negociatet për antarësi, për që pre tani Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria, është një shenjë se Rusia nuk ka qenë edhe aq kundër që këto vendet të integrojnë në bashkimin Europian. Mi po është unë pajtuar me mentorin për shkak se Serbia ka hapur disa kapituj, nuk ka kaluar ose nuk ka mbyllur as të tretën e kapitujve gjatë kësaj periudhe në këto negociata antarësuese. Mi po kur të arritë kapitulli 31, që ka të bëjë me politikën e jashtme dhe sigurinë e bashkimit evropian, atëherë edhe Serbia do të duhet të rreshtohet në të njëjtën vijë me bashkimin evropian kur bëhet fjalë për le të themi sanksionet e bashkimit evropian ndaj Rusisë. Ne kemi tani sanksionet të bashkimit evropian ndaj Rusisë, por janë diskutime dhe debatohen edhe sanksionet të reja nëse Rusia pushton ose invadon Ukrainën. Pra në atë rast edhe Serbia po dhe zhvendim tjetër që të kaloj këtë kapitull dhe duhet të përmbush këtë kriter. Andaj edhe frika është se me integrimin në bashkimin evropian, ndikimi rus si në Serbi, po ashtu edhe në pjesët tjera të rajonit. Absolutisht do minimizohet. Do minimizohet. Ilir, arritëm tek pjesa që është vërtet shumë interesante, pozicioni i Serbisë në raport me Rusinë, ti e përmënde qyç në hyrje, lidhjen që ato kanë qoftë tradicionale, qoftë historike, qoftë fetare. Edhe ekonomike. Edhe ekonomike, absolutisht, një nga faktorët kryesor. Madje ishte presidenti Vučić që e vazhdoi marveshjen për blerjen e gazit me çmim të ullët për Serbin. Vetëm pak ditë më parë. Do kësha bërë të njëtë një. Sigurisht, sigurisht. Por, pyetja ime është, përsa kohë mendon që Serbia mund të vazhdoj me këtë loj politike, edhe me gazin nga Serbia, nga Moska, edhe me dëshirë për të bashkuar me bashkimin e Europian? Do të bëj një provokacion pozitiv në këtë rast. Serbia e los shumë mirë këtë kartë për të pasur një vëmendje të jashtëzakonshme perëndimore, shumë më të madhe se në Shqipërit. Absolutisht. Dhe këtë pikë do të thëmë, më vjen keq që ne Shqiptarë nuk kemi geografikisht më afër me detin e zi, pra me Rusinë, se do të kishe qenë dhe për ne më e letë për të bërë faktor dhe për qenë pjesë e antarësimit. Sepse sot e kësaj dite, një pjesë e vëndeve të bashkimit Europian dhe të NATO-s, vazhdojnë dhe ndje një, në thojza, një ndje një fajë, ndaj Serbisë, e cila është një vënd që nuk ka njohur krimet e luftës janë bërë asë në Bosnje, asë në Kosovë, dhe në asë një nga do vëndet rrotull, dhe pasojat e asaj e periude, ne i paguajmë edhe sot, dhe pasarësit politik të asaj periude drejtojnë Serbinë e soqme, unë mendoj që këtë përgjësi ne nuk duhet të kërkojmë asë të kë Serbia, pra asë të kë Beogradi, sepse ata janë përcaktuar në atë linjë mendimi, pra të thashë, ekonomia, panslavizmi, kisha e tjerë tjerë. Asta Krusia e cila është nëna gjithë kësaj logike, gjithë këti mendimi politik për të pasur ushtrimin e influences në përmjet këtyre dy shtyllave kryesore, po do të kërkoj edhe njëherë tek mungesa e vullnetit të bashkimit evropian për të patur zgjerim në Ballkan. I vetëmi moment kur sot ata që drejtojnë bashkimin evropian nuk flasë vetëm për politikanët, po flasë për një pjesë madhe të burokratëve që janë një pengesë shumë e madhe kësaj pjesë. Të strukturave të komisionit. Ngrenë këmbë është vetëm kur ata dëgjojnë fjalën Turqi dhe Rusi. Po ekonomin, po pjesën sociale, po rinin, po qytetarët, të gjitha këto gjëra pa nuk e ndjejnë. Do t'i kthejmë një shprehje të vjetër që përdoret gjatë kohës luftës
së Kosovës dhe luftës Maqedonisë, besoj të dy kolegët do të ndajnë me mua këtë. Evropa dëgjon vetëm zhurmën e kallashit, atëherë alarmohet. Po kjo nuk është normale. Vjen keq. Jemi për real politik. Serbia ka përgjegjësitë veta, Rusia ka atë projektin e madh për cilin kemi folur deri tani dhe vazhdon e bën haptasi edhe fshehurazin nëse doni, por përgjegjësitë për mos zgjerimin e Ballkanit dhe për këtë pozicion as mish, as pesh ku ndodhemi ne në Ballkanin Perëndimor e kanë vendet e Bashkimit Evropian. Atëherë un po vazhdoj më tej Ilir dhe do të kthehem edhe ty me një element që është tejet krucial për sa i përket qëndrimit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj Ballkanit, duke qenë se javët e fundit mentor vihet re një angazhim i diplomacisë amerikane, qoftë me emërimin e peshave të rënda të politikëbërjes dhe të diplomacisë në Beograd, në Kosovë, por edhe në Bosnjë, vizitat e një pasnjëshme që ka zhvilluar në rajon Gabriel Escobar, ju shihni një angazhim të politikës perëndimore kufus Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara me qëllim që të trysnojnë mjaftueshëm ndaj Serbisë që ajo të orientohet drejt perëndimit? Po sigurisht, Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk është vetëm tash, ka një kohë, po tash e kanë intensifikuar çështjen, domethënë këtë zgjidhjen e problemeve në rajonin e Ballkanit, për shkak se ata janë shumë të vetëdijshëm se sa më shumë që të shtyhen, prolongohet, sidomos marrëveshja përfundimtare Kosovë-Serbi, domethënë do të kemi gjithmonë të lasha dhe gjithmonë do të krijohen hapësira që rusët të interferojnë dhe t'ju shkaktojnë atyre pastaj kokçare, t'ju shkaktojnë investime të ndryshme ndoshta e tjera e tjera. Unë mendoj që është pikërisht ky intensifikim i politikës amerikane tash së fundi në Shtetet e Ballkanit Perëndimor vjen si pasoj e një tensionimi, do të thonë një tensionimi të ri situatës, e sidomos me pas kërcënimeve të Milorad Dodikut në Republikën Srpske dhe problemeve në veri që i kishim ne këtu në para disa dite, themi disa jave që i kishim në veriun e Kosovës. Për çështjen e reciprocitetit të targave. Po në fakt ajo duke si çështje reciprociteti, po ajo në fakt për mendimin tim ishte një do të ketë pasoja më të mëdha se ajo çështja e reciprocitetit. Ajo u arrit në fund, po pasojat do të shihen pak më vonë të atij asaj situate e cila u kriju nga të dy anët, edhe nga ana jonë edhe nga ana e Serbisë në anën tjetër. Dhe Amerikanët sigurisht që janë të interesuar që njëherë përgjithmonë ta zgjidhin çështjen e Ballkanit dhe ta krijojnë një stabilitet afatgjatë në Ballkan, se duke krijuar stabilitet afatgjatë në Ballkan, ata në fakt edhe vazhdojnë të largojnë Rusinë nga ndikimin e saj nga pikërisht mentor, por pyetja e radhës është si mund të realizojnë amerikanët këtë duke pasur parashtysh se kush është dhe çfarë po bën presidenti Aleksandar Vučić, i cili me shumë gjasa në zgjedhjet e prillit do të rikonfirmohet si president i Serbisë. Unë mendoj që amerikanët të mund të zgjidhin me presidentin rus, me Vladimir Putinin, për shkak se zgjidhja është në përmendimin tam tash po pritet një summit mes Biden dhe Putinit dhe unë mendoj që ata dy mund të japin zgjidhje finale të çështjes të Ballkanit. Mund të jesh më specifik se kam përshtypjen që në mediat tona kjo është hera e parë që diskutohet pikërisht kjo çështje. Jo, po jam mund të jem më specifik, për shembull rusët i kanë kërkesat e tyre, i kanë domethënë për pjesën e vet atje. Objektivat dhe qëllimet e tyre në pjesën për rreth vetes. Po për rreth vetes. Dhe sigurisht që shumë letë mund të bëhen do shta një marveshje, edhe pse për Amerikanët është e fështirë, që të janë kunder atyune që të pajtohen me kërkesat ruse, po mendoj që aty jemi duke shku në drejtim dhe gjdo ditë më shumë, dhe më thamë povim derite ajo qështje ku në fund prezidenti Amerikanë dhe prezidenti Rus janë ata cilët me një marveshje me syre zidhen edhe probleme tjera në, sidomos kjo pjesa jonë e Ballkanit, po edhe qështje tjera
cilat jam interes geostrategik. Gjelal, të njëjtën pytje që i bëra mentorit, përsa i përket pikërisht rolit që ka Serbia në Ballkanin Perëndimor dhe shkëputjes së saj nga influenca ruse. Po, mendoj se vetë i dërguar i posaçëm i Shteteve Bashkuara të Amerikës për Ballkanin, i cili u emërua në shtator këtij viti, ka realizuar disa vizita në kryeqendrat ballkanike. Sot më duket ishte në Tiranë, pra bëhet fjalë për Gabriel Escobar. Ishte për një muaj era e tretë që vizitonte Bosnjë, Hercegovinë, ku parerenci i tij Matthew Palmer tani është i angazhuar për të ndihmuar reformën zgjedhore atje. Pra kjo tregon për një shqetësim amerikan se Ballkani po blon dhe Ballkani mund të përfshihet edhe një herë në një konflikt ose një luftë madje edhe më të përgjatshme se sa ajo e viteve të 90. Si shkak i ose si kasus belli mund të jetë vetë tendenca e presidentit të Republikës Srpske, që është një entitet në kuadrën e Federatës së Bosnjës dhe Hercegovinës, tenton që të tërhiqet nga gjitha institucionet e federatës, duke përfshirë administratën, pjesën e institucionet financiare, por edhe nga ushtria, gjë që do ta bëjë de facto Republika Srpske një shtet i pavarur nga federata. Edhe pse Zoti Escobar pas vizitës së parë që zhvilloi në Bosnjë u shpreh integriteti territorial i Bosnjë-Hercegovinës është i pacënueshëm dhe ne jemi gati të bëjmë gjithçka për ta rikonfirmuar dhe për ta mbajtur atë. Pra, qasja amerikane është shumë e qartë. Ju si e shihni rolin e presidentit Vučić, i cili duhet ta ketë marrë mësimin nga Zoti Escobar dhe ata që ka takuar ai përreth? Unë pajtove me mentorin kur thot që për zgjidhjen e këtij problemi adresa duhet të kërkuar në Moskë, pra te Putini. Për shkak se Dodik, sipas gjitha vlerësimeve, më shumë është në ndikim të Putinit se sa që është në ndikim të vetë presidentit Serb Vučić. Natyrisht se kjo situatë i konvenon edhe vetë Vučićit, i cili të njëjtën strategji e zbaton edhe në pjesën veriore të Kosovës, pra në veritë Kosovës, ku rajoni cili de facto është nën kontrollin e Serbisë, edhe pse juridikisht i përket shtetit Kosovës. Apo siç është rasti edhe i Republikës së Malit të Zi me ndërhyrjen e Frontit Demokratik, një parti deri tani në qeverisje. Po pikërisht qeveria aktuale në Mali të Zi llogaritet se është një qeveri që është në ndikim të fuqishëm të kishës ortodokse serbe, e cila përbën një lojtar të rëndësishëm në politikën e Serbisë, edhe ndaj vendeve të tjera. Pra, kemi një ekspansion të Serbisë në Bosnjë, në Malë të Zi dhe në veri të Kosovës, dhe kjo gjithsesi se faktorizon Serbinë dhe bën një bashkëbiseduës, një partner në coja të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kur bëhet fjalë për përpjekjet e tyre që të sigurojnë paqen në Ballkan dhe të hapin perspektivat e integrimit në Bashkimin Evropian. Megjithatë, mendoj se pa një partneritet transatlantik, pra pa një partneritet të sinqertë me Bashkimin Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të mund të arrijnë si të vetme që të mbajnë paqen e cënueshme në Ballkan, apo edhe të hapin perspektivat eurointegruese. Unë mendoj që partneriteti ekziston sot, sidomos me qeverinë e Biden, me Bashkimin Evropian, po mirë, po mendoj që vetë Bashkimi Evropian ende vetë nuk është i gatshëm, për shkak se nuk ka një koherencë të veprimeve të tyre, fillimisht mes antarëve të Bashkimit Evropian, kanë të lashët vetat, sidomos në raport me ne në Ballkanin Perëndimor, pajtojmë që duhet të ketë një bashkëpunim BE, SHBA ose SHBA BE për zgjidhjen e problemit këtu, po unë mendoj që është i pamjaftueshëm, pasi duhet edhe domethënë intensifikim ose pani marrjen dorë të situatës në Ballkan nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, problemi zor që mund të zgjidhet. Po, Ilir,
Ce probleme dhe gjithmonë më shumë që shtojnë probleme, krijojnë hapësira për tensione, krijojnë hapësira. Të dy miq tanë erdhën tek Thelbi. Po, urdhë, më fal Ilir, me që ta mbaroi Xhelali. Kur përmenda partneritetin e kisha fjalën te hapja e perspektivave eurointegruese, sidomos kur bëhet fjalë për ato që ju premtuam, Maqedonisë Veriut dhe Shqipërisë, fillimin e negociatave. Ilir ju premtu, por nuk u realizu. E këtij procesi kur bëhet fjalë për Serbinë dhe Malin e Zi. Pra vetëm në këtë mënyrë ajo që është projektuar nga ai partneritet transatlantik apo nga perëndimi si sistem vlerash do të mund të finalizohet. Po, Ilir. Erdhëm tek Thelbi. Të dy zotrinjtët sollën punën tek Thelbi i çështjes, por të dy nuk janë të vërtetë në atë që thonë. Pse? Thelbi është që përsa kohë e ardhmja jonë e Shqipërisë, e Malizi dhe Kosovës varet nga dëshira e vendeve të mëdha, Bashkimi Evropian dhe SBA-ja për ta futur Serbinë dhe në këtë rast edhe Bosnjën në Bashkimin Evropian, atëherë e ardhmja jonë është pengi i Serbisë. Dhe kushdo që e mbështet këtë zgjidhje, pra duke na mbajtur ne peng të Serbisë dhe të vullnetit të Serbisë për të kaluar me perëndimin, qofshin këta BE-ja, qofshin këta SBA-ja, ne na kanë lënë këtu ku jemi edhe për një 10 vjeçar minimumi. Kjo është e vërteta dhe në qofë se politikanët tonë nuk e thonë hapur këtë punë, që ne nuk ka që na duhet nëse do apo s'do Serbia të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian, se që ndodhë me dodikun, sepse marveshen nuk e kemi garantuar ne Shqipëria, Maqedonia, Kosova dhe Malisi, ne jemi vënde që kemi bërë gjithë, le temi, për pjeket dhe dëshira tonë për qenë pjesë e Bashkimit Evropian. Po një pjesë e popullatës në Bosnje dhe pjesa më e madhe popullatës në Serbi nuk do tjetë pjesë asë NATO-s dhe asë Bashkimit Evropian dhe ne s'kemi pse t'jemi penge kësaj. Kjo, nëse ndodhë, e bërë me vedije nga një pjesë e madhe vëndëve Bashkimit Evropian, unë mund të mlindje drejtat me ndojë që të them, mund të ketë edhe në një marveshje të nëndeshme me Rusin për të mbajtur këto ekuilibra për cilat për flasim. Ju mendoni që ka sens realizmi më shumë se sa... Në nështime, për fakt ishte kjo dhe na që e tham, se fakt është një të gjallë, nuk pat diçka që isha, jemi këtë... Jo, ta që erdhëm të kthelbi qështis, ne jemi pengi Serbis, edhe Maqedonia nuk është pengi Bulgaris, është pengi Serbis. Absolutisht. Petra jonë jemi pengi Serbis. Po, kjo është problem. Kjo është problem. Kjo është problem. Përmendimin tim, Serbia është pengi Rusis. Ne jemi pengi Serbis rajoni, a Serbia është pengi Rusis. Pikërisht, duke qënë se arritëm në fundu, në doja thjesht nga një fjali nga të tre panelistët, pikërisht përsa i përket mënyrës e si duhet të qaset Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian për ta tërhequr Serbinë brenda familjes perëndimore me qëllim që errat e linjës të mos e vezdisin perëndimin. Nuk duhet të jetë problemi jo nëse tërheqin ata Serbinë apo jo. Serbia ka popullin e vet, ka qeverisin e vet, është punë e tyre, në dunë të tërheqin mirë, në dunë mos e tërheqin mirë. Ne jemi vendet NATO-s dhe kemi në agjendë integrimin, antarësimin e vendeve tona në BE. Nëse do Serbia të vi, nuk ka më mirë se sa kaq. Po nëse Serbia do të rri atje dhe do të na mbajë gjithë dhe për 40 vite të ardhme, në perspektivën afatshkurtër, si e shihni pozicionin e Serbisë të vazhdojë të luajë me disa krah apo do ta anoj drejt Bashkimit Evropian? Unë për sa kohë fuqitë e mëdha për krahin tezën që Serbia vazhdon të mban peng pjesën tjetër të Ballkanit, nuk e shoh me optimizëm. Kaq e thjesht. Shumë i qartë. Mentor, me një fjali të lutem? Po në fakt pajtohem këtë pjesën e parë që tha Iliri që derisa Serbia e mban peng, do të thonë, gjithë rajonin e Ballkanit ka pak optimizëm për shkak se kemi përvojën sa vjeçare, u bën 20 e kusur vjet prej pas luftës. Mirë po, unë mendoj që vendet tona duhet të fokusohen në zhvillimin ekonomik fillimisht, në luftimin e krimit edhe korrupsionit, e cila po përdoret edhe pse unë mendoj që është ma shumë percepcion, që është i rritur atë shumë, mirë po prapë se prapë po përdoret nga vendet kundërshtare të Kosovës edhe të rajonit që të integrohen në Bashkimin Evropian, duhet që të krijojnë strategji zhvillimore, strategji progresive, dhe në fund që t'i rëzojnë argumentet cilat po i përdorin së të bashkimi Evropi. Dhe natyrshëm të bëjnë pjesë e strukturave euro përëndimur. Spoku që ata mos t'a kenë këtë argument që
ta kemi si pengesë në procesin e integrimit euroatlantike. Ndërsa për çështë edhe më dha, çështë të mëdha gjeostrategjike, prap po e them. Pa një marrëveshje ose pa ulën tavolinë dy fuqit ose ndoshta edhe më shumë, në tavolinë do të merren vesh Shtetet e Bashkuara, Rusia, Bashkimi Evropian. Kjo çështje zorçi do të zgjidhet ndonjëherë. Falenderoj mentor. Xhelal? Unë mendoj se nëse i shohim numrat se kush janë investuesit më të mëdhej në Serbi, ku eksportor më shumë Serbia dhe me cilin vend ose me cilin rajon ka më shumë shkëmbime tregtare, atëherë padyshim se është Bashkimi Evropian. 60% e eksportit Serbisë është në Bashkimin Evropian. Vendet që janë investues më të mëdhej në Serbi janë vendet e Bashkimit Evropian. Dhe po ashtu edhe diaspora më e madhe e Serbisë është në Bashkimin Evropian, po edhe në Amerikë. Dhe në fakt forma Serbia nuk ka njësoj si vendet tjera të Ballkanit alternativ tjetër të integrimit. E ka Unionin Euroaziatik, mi po aty nuk është antare plot, po është një antare e jashtme. Nuk ka planet të integrimit në atë Union, për në Bashkimin Evropian. Dhe ajo që kërkon në këtë rast Serbia është një pazar të tjetë në revërdit të saj. Pra, Kosovës, ajo kërkon integrim të me një hershëm në kompenzim që ta të njohë Kosovë. Pra, po, kërkon gjërat më dha për të bërë këtë kërkesa poshtë të më dha. Dhe sa do të ndodhin ajo pritet të shihet. Po, kam përshtypjen që në këtë emision i dham përgjigje dhe kam përshtypjen që opinioni publike ka më qartë se çdo thot luftë hibride, më shumë informacion për qasjen dhe politikën ruse në Ballkan, por jo vetëm. Dhe cekëm edhe tema që mund të jenë emisione më vete. Unë ju falenderoj sinqerisht të nderuar koleg për kontributin tuaj në Eurotox. Ju jam mirënjohës dhe ju falenderoj për kohën dhe opinionet që ndatë me ne. Falenderoj Ilir, falenderoj mentorët, falenderoj Xhelal. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Eurotox. Deri në takimin tonë të radhës, nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen dhe miru takofshim.